Përse nuk e takoi Albin Kurti Ali Ahmetin, kryetarin e Ka disa arsye. E para që duan apo nuk duan, qoftë në Maqedoninë e Veriut, qoftë në Kosovë, po qoftë dhe në Shqipëri, Zoti Ali Ahmeti është faktori kryesor politik atje. Kuptohet që formacioni i tij për shkak të kalkulimeve që ka bërë disa herë, jo aq të pëlqyeshme për palën shqiptare, forcën që ka. Një masë shumë të madhe që e ka shkrirë në të gjithë pushtetin në Maqedoninë e Veriut, ka krijuar një lloj diferencë shumë të madhe. Dhe prandaj edhe ky takim, siç e thash më përpara, duke eliminuar pak zotin Ali Ahmetin, megjithse zoti Ali Ahmeti ishte takuar kohë më përpara, jo shumë kohë më parë me zotin Kurti, të gjitha këto nga poshtë janë shtrezuar nga njerëzit e tyre për ta paraqitur vizitën si një vizitë e cila më shumë përçan se sa kështu. Dhe ju kuptoni edhe simbolikat që janë brenda, për shembull që vendosja e rrugës me emrin e të ndjerit Adem Damaçi, heqja e një emri i cili përcjell kam përshtypjen këtë pjesën e luftës, pjesën e rezistencës. Vetëm kaq, po nga kishte pretendime se ishte shfaqur dhe flamuri autoktonus. Dhe kjo ai është shfaqur në Tetov. Në Tetov. Ai është shfaqur po, në gjatë Tetov. Po gjatë pritjes që është bërë zotit Kurtit. Në Tetov duhet kemi parasysh është zonë mirëfilli shqiptare me një ngarkesë shumë të madhe nacionaliste shqiptare dhe nga ana tjetër me një përballje shumë të ashpër me pushtetin qendror. Vetëm të kujtosh rezistencën që ata kanë bërë dhe përpjekjen për universitetin, është nga gjërat më të mëdha që kanë bërë shqiptarët dhe që arritën ta finalizonin në Tetov, arrin të kuptosh këtë lloj presioni.